Pas bisedës që kishim nga organizata Tip of the GIZ, sot tash jemi kthyer me gazetarin Qendrit Lumi që e paralajmërova më herët, tash që informatat që ai do të sjellë do të lidhen pikërisht me ditën në cilën edhe sot jemi, me ditën e 7 marsit, dita e mësuesit. Mirë se gjeta Sal. Po pra, sot shënoj dita e mësuesit, si që është e njohur dita e 7 marsit. Në kudo në bot, mbase dita e mësuesit ka një ditë të tjetër të përcaktuar, mirë po në Shqipëri dhe Kosovë festohet... Shqiptarët kudo që janë e festojnë 7 marsit si ditën e mësuesit. Por kjo ditë realisht është e shënuar edhe si ditë e të gjithë, jo vetë mësuesve, arsimtarëve, profesorëve, studentëve, po ashtu, të cilët e festojnë këtë ditë, jo rastësisht, sepse... Po, para se me folë për ditën, është mirë me që e përmende që është tek shqiptarët. Po. Si ka ardhëri tek zanafila, nëse mund të themi, po, kësaj fiste. Me qënë se Organizata Botërore për Kulturë, Arsim dhe Shkencë UNESCO, si që është e njohur, ka përcaktuar 4 tetorin si ditën botërore të mësuesve, në Shqip falësit, letë temi tek ne Shqiptarët, është e njohur si dita e 7 marsit, pra për arsye se është hapur edhe shkolla e parë Shqipe në Korçë, ku dhe të gjitha literaturat, mësimet janë bërë në gjuhën Shqipe, ka qenë shkollë Shqipe jo fetare, pra me karakter jo laik, dhe për atë arsye edhe është mbet në historinë e ditës së mësuesit, dita e 7 marsit. Unë po i përmend edhe disa emra të cilët vetë se kanë drejtuar këtë shkollë, ndërta është Nuçi Naçi, Toma Avrami, Pandeli Sotiri, Petronini Luarasi. Pra këta ishin mësuesit apo drejtuesit e parë të mësëntorjes së parë Shqipe. Pra festa apo dita e mësuesit është ditë kombëtare dhe të gjithë mësuesit gëzojnë të drejtën për ta festuar dhe të gjithë mësuesit radit, nxënësit apo studentët dhurojnë lula, dhurata të ndryshme për mësimdhënësit të cilët tashmë kanë dhënë një kontribut të madh për të gjithë ne që jemi këtu. A e kujton mësuesën e ciklit të ulët? Po, padyshim, bile do doja ta përshëndesja, është Lirie Besimi, tashmë është në pension në Savite. Unë e përshëndes shumë dhe mbaj ende kontakte me të dhe do doja ta falenderoja për gjithë kontributin që e ka dhënë jo vetëm për mua, po për gjithë shoqërinë në të cilët kanë kaluar nga duart e saj, po ashtu edhe edukatorën time të parë që është Vezire Verisha, edhe ajo tashmë ende ushtron profesionin e saj në Prizren dhe ju urojim ditën e 7 marsit dhe faleminderit. Por më starojmë se edhe nesër në teknishënot edhe dita e gruas, dita e 8 marsit. Dita e 8 marsit deri më vonë është konceptuar si edhe dita e nënës, por realisht është dita e gjinisë femërore në përgjithësi dhe jo rastësisht simboli i rilindjes shqiptare, pra po e cekje është hynesha në fronë. Edhe kisha ta është veç pak ndim prej labevatit. Qa është përse? E kemi një surpriz për ty, Sal. Qërtu lajnë në emisionë? Po. Se ta është do të me menagju emocionën. Nuk e di ti eshme ndjeshme për emocione, po. Jo rastësisht edhe ti konsiderosh një hynesh për ne, edhe për gjithë kontributin që e ki vo, për gjithë popullin tonë gjdo dit e sa vite. Shte? Edhe unë hapa. Që kjo së është e drejtë që ndretë. Ua. Shumë falem i dirit. Në kretë, para se me të përqafu. Për njëve, Sara është një simbol i vinesës. Edhe gjithmonë ka tërgu paranish forcë, kurajo, inspirim edhe nuk është dërzuar asë njëherë. Edhe meriton një dhuratë për ditën e gruas edhe pse jeni një mësuse për mu. Okej, faleminderit shumë, nuk vë ditë që mi ke hu fjallë gjithashtë se u doshë me më kallëzu, bile mu po kishe të di pak se nuk është në rejullë që Jezus bëndu. Shumë faleminderit, kjo është di vlerësim shumë i madhë që më ke bo edhe pëndina shumë ciklet, do më thonë nuk kopna për vetëmësi se s'pëdisha asë me folë, asë me reagu, asë me komentu,
Unë jam shumë e fat që i përmendëm a herit edhe edukatorin edhe mësusën edhe nonën tonë, të trija duna mi falenderu që kanë eduku një djalë kaq që të mbarë edhe që i kraj gjatë jam në këtë projektet e mija tash e sa mujë. Faleminderit shumë, po ne kjo është një dhuratë shumë e vogël që simbolizon ty, simbolizon ty edhe të gjithë neve, për shkak se ne marrim kurajo prej teje, inspirohemi prej teje dhe motivohemi çdo ditë të të pa, bi çdo ballafaqim që ja ke dalë në banë. Shumë faleminderit. Unë nuk mujmë të avaha hapsirën me folë për portal, se kom nevojnë të ndërprejnë që tash. Do të kthehemi pas pak me Ermirën, Eriden edhe Blinin.